Presidenti Rus Vladimir Putin ka urdhëruar deri në 50 agjentë të fjetur në Britani që të përgatiten për të goditur Mbretërinë e Bashkuar, shkruajnë mediat angleze. Inteligjenca britanike beson se lideri rus ka udhëzuar agjentët e fshehtë që të jenë gati për të nisur sulme kibernetike në mes tensioneve në rritje me Moskën për luftën në Ukrainë. Shefat e inteligjencës kanë frikë se agjentët do të përpiqen gjithashtu të vjedhin informacionin ushtarak dhe të synojnë aktivistët ukrainas dhe disidentët rus. Burimet kanë thënë për Mirror se spionët rus kanë depërtuar në të gjitha pjesët e shoqërisë britanike, duke përfshirë shkollat e larta publike dhe shërbimin civil. Një burim i lartë i inteligjencës tha: "Duhet të supozojmë se Rusia tani është aktive në të gjitha nivelet e shoqërisë britanike. Ata mbledhin të gjitha format e inteligjencës dhe ja kalojnë përsëri Kremlinit përmes mbajtësve. Kjo mund të jetë çdo gjë, nga çfarë do lloj armatimi po dërgohet në Ukrainë, dhe sa prej saj deri te veprimet seksuale të liderëve politik dhe ushtarak të vendit." Dhe ish oficeri i inteligjencës ushtarake nën koloneli Philippine Graham i tha gazetës se është e pamundur të vlerësohet me saksi se sa agjent rus kanë në Mbretërinë e Bashkuar. Sigurisht që ka lloje të ndryshme oficer të deklaruar të inteligjencës së njohur si pjesë e misioneve diplomatike ruse dhe ata që veprojnë nën mbulim duke u përpjekur të rekrutojnë agjent dhe më pas agjent të fjetur në të gjitha aspektet e shoqërisë. Duke pasur parasysh mbështetjen tonë për Ukrainën, inteligjenca ruse do të përqendrohet shumë në operacionet brenda Britanisë së Madhe dhe mund të përfshijë gjithashtu rekrutimin e agjentëve brenda institucioneve politike, mbrojtjes dhe industrisë. Pretendimi vjen pasi The Sun Online zbuloi se deri në 4 spion rus dyshohet se operojnë në Westminster. Ish spioni rus Boris Karpikchov, 62 vjeç, u shpreh: "Unë njoh 4 persona të fjetur të shërbimeve ruse të sigurisë. Ka disa organizata të sponsorizuara nga parlamenti që veprojnë në Westminster, të lidhura drejt për drejt me operacionet e shërbimit rus të sigurisë." Ndërkohë, një i dyshuar rus rreth të 40-ave u arrestua javën e kaluar në bazë të aktit të sekreteve zyrtare, teksa tentoi të largohej nga Mbretëria e Bashkuar nëpërmjet aeroportit Gatwick. Ai u dërguar në stacionin e policisë Hammersmith i akuzuar për spionazh dhe sabotim, që është i dobishëm për një shtet armik. Një burim i tha The Sun se i dyshuari besohet këtë qenë në Mbretërinë e Bashkuar duke spionuar në emër të regjimit të Putinit. Ai u mbajt nën vëzhgim dhe u arrestua ndërsa mbërriti në Gatwick për të provuar të fluturonte jashtë vendit. Gjyqtarët britanik të spionëve janë tashmë në gatishmëri për agjentët rus që kërkojnë të kryejnë një sulm kibernetik në përgjigje të mbështetjes së Mbretërisë së Bashkuar për Ukrainën pas pushtimit të Rusisë. Sekretari Brendshëm Priti Patel paralajmëroi më parë për sulme kibernetike që synojnë perëndimin në mes të luftës së përgjakshme të Putinit në Ukrainë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.